Të nderuar shikues, vëllezër e motra, selam aleikum. Ja ku shihemi sërish në vimin e ciklit të emisioneve Rrëfime profetike. Rrëfimi i sotëm do të flasi për një besimtare e të dalluar, një parukierja besimtare kemi titulluar në këtë emision, cila është ngjarja e saj, cila është urtësia që fitojmë nga veprimi i kësaj besimtare, por mbi gjitha së pari cila është ngjarja, për çfarë ka ngel në histori kjo besimtare. Për gjitha këto do të kemi shpjegimet e hoxhës nderuar Ahmed Kalaja. Selam aleikum mirësevinë. Aleikum selam, mirë jetëm. Është vërtet, domethënë që kjo grua besimtare e meritoi të mbesë në historinë e Islamit si shembulli më i lartë i qëndresës se një nënë besimtare, pavarësisht profesionit të saj, po ajo mbi të gjitha ishte një besimtare e mirë. Faktikisht sërish jemi me Ibn Abbasin. Ai e transmeton sërish. Po, një transmetues, kjo seri emision është njëra mbas tjetrës, të gjitha kanë ardhur me Ibn Abbasin. Ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tregon një ditë shokëve të tij kur u ngjit në qiell, tha kur po ngjitesha me Xhibrilin, pra në mrekullinë e Isra dhe Mirajit. Thot kur kaluam në një zonë qiellore atje diku, një erë e mirë, si një parfum i këndshëm, na mbushi. Dhe unë e pyeta Xhibrilin, i thash, o Xhibril, ç'është kjo erë kaq e mirë? Më tha Xhibrili, kjo është era e këndshme e shërbëtores e cila ishte parukiere e bijës së Firaunit. I thash Xhibrilit alayhis salam se ç'është historia e saj, pra ç'është kjo mrekulli, ç'është kjo mirësi. Dallim nga gjithë tjerë. Atëherë Xhibrili alayhis salam i tregon profetit alayhis salam dhe i thot, ndërkohë që parukierja e bijës së Firaunit që shërbente në pallatin faraonik kishte pranuar fen dhe besimin e vërtet për Islamin, fen e Musait alayhis salam, ndryshe nga faraoni dhe çka dominonte në kohën e Firaunit. Mirë po besimin e saj e mbante të fshehur, siç kemi dhe raste të tjera që Zoti e ka treguar në Kur'an se si ka pas besimtar brenda pallatit faraonik që kanë ruajtur besimin. Për shkak të frikës dhe presionit. Po, sepse po ta deklaronin, Firauni thoshte unë jam Zoti dhe ti tani të besosh një zot tjetër përveç Firaunit, do të thotë se lën Firauni është e rrezikshme. Po. Ndërkohë thotë që po merrej me krehjen, me debilimin e bijës së Firaunit, i bie krehërin tokë. Dhe ajo, si më thonë, doli kështu nga shpirti, nga zemra, tha bismillah, kur deshi ta merrte. I tha bija e Firaunit, bismillah, do të thonë me emrin e Zotit, ke për qëllim babain tim. Kjo i tha jo, tha, kam për qëllim Zotin, e vërtet, Zotin ton, Zotin e babait tënd, Zotin e gjithësisë. Ai është Zoti i vetëm. I tha, do më thënë ti pas ke një Zot tjetër? I tha, po kam, jo Zot tjetër, po kam Zotin e vërtet, Zotin meritor, që meriton të quhet Zot. Mirë, i tha, unë do të tregoj babit. Dhe shkon dhe i tregon tjatit për ngjarjen. Dhe normalisht Firauni nuk mund duronte që në familjen e tij dhe në shtëpinë e tij të ishte një besimtare që le të themi kështu besonte dikë tjetër si Zot jo Firaunin. Dhe vendosi Firauni për ta dënuar atë. Dhe normalisht tentoi në mënyra nga më të ndryshme, domethënë ajo nuk kishte ndërmend të kthehej nga feja dhe besimi i saj. Atëherë Firauni me atë djallëzinë e tij dhe tiraninë e tij që s'kishte kufi, mendoi një formë tjetër dhe një metodë tjetër që ishte sjellja e fëmijëve. Thot profeti alayhis salatu wasalam se Xhibrili tha, e ndezën një enë të madhe me vaj të nxehtë, edhe i thanë nëse ti nuk beson, do t'i hedhin fëmijët në këtë enë të madhe, si më thënë. Duke vënë përballë sprove, absolutisht. Ja hodhën të parin dhe kjo nuk kthej, ja hodhën dytën, tha nuk kthej, tretën, derisa erdhën tek fëmia i fundit që ishte edhe fëmia i vogël i saj, domethënë, i cili kjo ushqente me gjik. Kur erdhën aty dhe deshën t'ia hidhin dha atë, atëherë ajo u step pak, domethënë u step si nën. Dhe fëmia që foli dhe i tha, o nën, hidhu se je në të vërtetën, mos e tradhot vërtetën. Dhe u hodh bashkë me fëmijën e vet.
Tha profeti alayhis salatu wassalam, Zoti më njëherë i çojë në xhenet dhe Zoti e bëri atë, le të themi, erën e rënd që del kur digjet diçka, siç në rasti i djegjes njeriu, Zoti u kompensoi si një parfum prej parfumeve të xhenetit, që kushdo që shkon afër xhenetit e ndjen këtë erë, këtë mirësi të këtij parfumi dhe orientohet se kjo është një aromë e mirë që Zoti ja ka kompensuar të aromën e keqe të djegjes për parukierën dhe fëmijët e saj. Siç ndodh shumë erën e agjëruesit, siç thot pejgamberi alayhis salam, era e keqe e agjëruesit është era më e mirë dhe më e dashur tek Zoti. Pra tek Allahu është gjëja më e mirë, ajo era, jo e këndshme që del nga njeriu gjatë agjërimit. Pa sakrificë që Zoti e kompenson me shumë fish për të asaj që njeriu e Zoti, si më thënë, një shembull atje në xhenet, edhe kur u ngjit pejgamberi alayhis salam në natën e Isras dhe Miraxhit, na vjen ky shembull dhe na vjen neve kjo ngjarje për treguar se ti je besimtar dhe të qëndrosh besimtar dhe të vdesësh si besimtar, ta japësh shpirtin si besimtar, është me të vërtetë sfida jon në jetën e kësaj bote. Pasi, domethënë, njeriu edhe mund ta kuptojë të vërtetën, po a do ta pranojë të vërtetën është sfidë. Nëse e pranon të vërtetën, a do të jetojë sipas vërtetës, kjo është sfidë. Nëse jeton me të vërtetën, a do të mund që ta mbylli jetën me të vërtetën që ka jetuar gjatë gjithë jetës me të, edhe kjo është një sfidë tjetër. Për këtë arsye, domethënë, kjo ngjarje kjo histori, le të themi, ka brenda shumë gjëra, shumë mësime. Le ta fillojmë hoxh nga mësimi i parë, ndër të paktat besimtarë, për mos e vetmja në këtë pallat dhe në atë popull, dhe sprovohet, si thua, më tepër se çdo kusht tjetër. Si është raporti i të njëjtit besimtar me sprovat e kësaj natyre, të cilat janë edhe aq të forta? Në pallatin faraonik kemi edhe një rast tjetër që ndoshta do të vi kohë ta përmendim, kemi gruan e faraonit, një besimtare tjetër, e cila besoi në Musa alayhis salam. Kemi rastin e djaloshit, i cili përmendet në surën Ghafir, që e përmend Zoti, dhe një besimtar u shpreh dhe tha, a doni të ekzekutoni një njeri i cili thot Zoti im është Allahu, cili është mëkati i tij që doni ta vrisni? Pra një djalosh i cili kishte mbetur gjatë gjithë kohës i heshtur dhe nuk tregonte që ishte besimtar. Dhe kur dëgjoi që në pallatin mbretëror u mor vendimi për ekzekutimin e Musait, aty ai nuk duroi më dhe e shfaqi besimin. Pra kemi disa raste të fshehura brenda pallatit mbretëror që, si më thën, ishin besimtar, po e mbanin të fshehur. Po vjen një moment që vërtetë nuk humbet. E humbet, le të themi, atë ruajtjen dhe i shpërthen pjesa e besimit. Ktu pastaj fillon sfida e besimtarit, se a duhet pranoj kompromis apo nuk duhet pranoj kompromis, dhe cila është më e mira në raste të tilla, a të pranoj kompromisin dhe të jetoj, dhe të mbaj imanin të fshehur, siç thuhet në Islam dhe në Kur'an, apo të qëndroj edhe konsiderohet tek Zoti prej më të mirëve më të lartë. Më tepër këtë pjesë, domethënë Islami thotë që nëse dikujt rrezikohet jeta ose rrezikohen, si thosh, gjëra themelore të jetës, ti mund ta fsheh besimin, mund të shfaq diçka ndryshe nga ajo. Illa men ukriha wa qalbu mutma'innun bil iman. Thotë Zoti, nuk bën që njeriu të shfaq mosbesim ndaj Zotit ose mohim të Zotit, përveç atyre që detyrohen, pra nuk kanë zgjidhje tjetër, mirë po zemra atyre është e qetë, pra e thon thjesht me gojë. Pra besimi është në zemër, nuk është në gojë, po ndonjëherë detyrohet që Ammar ibn Yasir erdhi i shqetësuar tek pejgamberi alayhis salam, sepse ai kishte mohuar Zotin prej frikës se do ta ekzekutonin. Ja ekzekutuan të jatin, Yasirin, ja ekzekutuan të ëmën, Sumejen në sy. Dhe i thanë, nëse ti vazhdon si këta, do të përfundosh si këta, edhe ky mohoi nga frika se do ta ekzekutonin. Kur edhe te pejgamberi alayhis salam ishte i shumë i merakosur, në ato momente Zoti i zbret ajeti kuranor, përveç atyre që mohojnë, mirëpo zemrat e tyre janë të qeta në besim. Tha pejgamberi alayhis salam, i tha Ammarit, nëse kthehen sërish, ti përsëritë sërish. Do të thonë nuk përbën ndonjë problem. Tani sipas Islamit lejohet që njeriu të mohoj me gjuhën e tij nëse rrezikohet jeta e tij. Absolutisht i arsyetuar tek Zoti dhe kjo nuk cënon besimin. Mirë po, nëse njeriu duron, kjo është edhe më e mira. Pra, nëse njeriu duron thotë gjë, unë nuk toleroj, edhe pranoj që mos t'i bi hasha, pra mos ta mohoj fen dhe besimin tim, edhe do të qëndroj besnik, do ta deklaroj edhe pse rrezikohet jeta. Ky në këtë rast konsiderohet prej besimtarëve. Pra tek Zoti më futet në rangun e dëshmorëve. M'fal, pra quhet shahid tek Zoti i gjithësisë, sepse domethënë bëri një sakrificë që edhe pse kishte tolerancë, mirë pa ai
nuk pranoj që të merrte tolerancën. Fetarisht i lejohet që të marrë tolerancën, mirë po nëse nuk e merr, ai konsiderohet prej dëshmorëve, pra nëse i ndodh diçka, ai konsiderohet prej dëshmorëve. Ajo që është shumë e rëndësishme, ajo që ju e preket pak më përpara, që është ideja e sprovës. Pra, të jesh besimtar nuk do të thotë se gjërat do të shkojnë mbar dhe mirë. Sidomos, domethënë, vjen një moment që njeriu vihet në provë për besimin e tij. Siç e tha Zoti në Kur'an, a mos vallë menduat se do të themi besuam, se do të thoni besuam dhe Zoti nuk do t'ju vejë në provë pikrisht për këtë që ju thatë. Pra në momentin që njeriu deklaron besimin e tij dhe shfaq besimin e tij, ai do të vihet në provë. Po pse vihet në provë? Në mënyrë që besimi i tij të shihet qartë, është besim i vërtet apo një besim i thënë për arsye nga më të ndryshme. Besimi, në këtë provë do të jetë Zoti ndihmës për besimtarët. Kemi dy metale të verdha. Si mundet një, le të themi, argjendar të bëj dallimin mes dy metalet të verdha se cili është flori prej tyre? Ai e ka shumë thjesht, ka një lloj preparati, solucioni, atë e vendos në një, le të themi, pëlhur të bardhë dhe i merr të dy metalet. Edhe bën me shenjë aty. Kush lën shenjë, do të thotë se është. Kush nuk lën shenjë, do të thotë se nuk është. Vjet në provë. Ai që është i vërtet lën shenjë. Pra ai vuan, ai provohet, vjet në provë. Edhe mineralet, nëse duam t'i fitojmë, çfarë duhet bëjmë? Duhet t'i fusim në furr, edhe ato që nuk janë mineralet që ne duam, digjen ose dheu, edhe mbetet ajo që ne duam. Dhe kështu funksionon edhe besimi. Për këtë arsye quhet ibtila. Ibtila do të thotë vënje në provë, që do të thotë vjen nga gjuha arabe që është djegja e diçkaje. Pra digjet edhe mbetet ajo që është për të mbetur, ai minerali i pastër, ai minerali i kulluar, do të thonë del, atëherë mbasi kalohet një sprovë e madhe. Në këtë rast kemi rastin e kësaj besimtare, Parukierjes bijes së Firaunit, e cila e kaloi një provë shumë të madhe dhe faktikisht e kaloi me sukses. Po cili ishte suksesi i kësaj femre, ndërkohë që do të thonë u shua, nuk është shuajtur faktikisht, sepse ka fituar xhenetin. Ajo ka një ndër zonjat e xhenetit. Në fund fare qëllimi kush është? Fitojmë xhenetin. Kjo arriti ta fitojë xhenetin në këtë mënyrë. Kështu që mos kujtojmë se do të thonë momentin që jemi besimtar, punët do të jenë pas prova dhe gjërat do ta shkojnë mbar. Përkundrazi, për shkak të besimit mund të na shtohen edhe provat. Sepse këtu duket me të vërtet, ai që ka thënë kam besuar se e beson me të vërtet Zotin, apo dikush që ka besuar se ka menduar se do të jetë më mirë, ka menduar se do të ecim më mbar, ka menduar se ai që ka parë si interes apo e kohës apo interes. Aty në provë, domethënë duken gjërat. Edhe në jetën tonë, domethënë, ne për shkak ku e njohim shokun e vërtet. Kur jemi mirë dhe kur ke para, gjithë bëhen shokë dhe gjithë rrinë afër, kur ke post apo kur ke pozicion caktuar. E nëse nuk ke, aty dallohet miku i vërtet dhe shoku i vërtet. Edhe puna e besimit. Në raste qetësie, në raste bollëku, gjithë bëjnë rolin e besimtarit. Në momentin që sprovohet, atëherë këtu duket besimtari i vërtet. Ose le të japim një shembull tjetër. Në Mekë a kishte munafik? S'kishte. Pse? Sepse s'kishte arsye për të bërë besimtar. S'kishte interes. S'kishte interes. Në Medina kishte munafik? Absolutisht kishte, edhe me shumicë. Pse? Sepse kishte edhe interes. Pra nëse njeriu shfaqet si besimtar, ai përfitonte, kishte favore etj, sepse normalisht domethënë njerëzit besimtarë do të afroheshin më shumë kështu me radhë. Le të themi në kohët e komunizmit, kishte munafik? S'kishte munafik, sepse ai që e mbante fen, mbante. Dhe ai që e mbante këtë presion. Sot njerëz që vinë për xhamia, mirë po vinë për interesa apo për qarqe të caktuara dhe për mund të ketë. A mund ndodhi që këta të udhëzohen? Po, edhe mund të udhëzohen, po edhe mund të mos udhëzohen, edhe një provë të ndodhi, këta më njëherë dallohen dhe e tregojnë veten e tyre se kush janë. Pra, ajo që është shumë interesante është dim që ti je besimtar nuk do të thotë se nuk ka sprova, përkundrazi, njeriu do të vihet në provë për të dukur se sa i thellë, sa original dhe sa i pastër është imani dhe besimi i tij. Ndonjëherë kjo provë mund të jetë në fatkeqësi, ndonjëherë kjo provë mund të jetë për hir të pushtetit, ndonjëherë mund të jetë në pasuri, ndonjëherë mund të jetë në familje, ndonjëherë mund të jetë në shëndet, ndonjëherë mund të jetë në një situatë dhe një rrethan nga e kaluara që dikush do ta përdorë si kartë që ti të lesh fen dhe besimin, ndonjëherë kërcënohesh me diçka që ka të bëjë me të ardhmen tënde dhe profesionin tënd me statusin. Atë që njeriu dëshiron të arrijë në jetë dhe të gjitha këto janë pjesë e provës. Nëse njeriu kalon me sukses,
ti je i sigurt se Zoti do ta bëjë jetën mbar, edhe nëse në emër të kësaj prove mund të ketë humbje. Po Zoti do t'ja bëjë mbar. Pse? Sepse ky tregon sinqeritetin. Pra sprova është në dobi të besimtarit, në rast nuk është thjesht një lloj dyshimi që Zoti ka për këtë se cili është Zoti e di, po sprova vjen për të dëshmuar ai vetes dhe për të pasuruar veten. Jo për Zotin, se Zoti e din shumë mirë se sa je i sinqert, sa nuk je i sinqert, po i duhet njeriu kjo gjë, që edhe ai di ku të pozicionohet. Si më thënë, njeriu nganjëherë nuk e din se në cilën klasë është dhe vjen prova dhe sprova, le të themi, që njeriu klasifikohet dhe e kupton veten e tij. Edhe për ta përmirësuar pastaj dhe për ta kuptuar se çfarë mangësish ka. Ndërkohë, siç tham, kjo lloj zonje u kthye në një ndërka zonjat e xhenetit për shkak të qëndrueshmërisë, për shkak se arritje e mbyllje është. Dhe ju thatë që sfidë për besimtarin është adori, si thua, ta mbylli jetën me këtë qëndrueshmëri, jo vetëm thjesht të jetojë disa momente. Sa rëndësishme është qëndrueshmëria, sepse ndoshta shumë prej nesh kanë vite që falen, agjerojnë dhe janë adhurues, po nuk e dim të ardhmen. E sa rëndësishme është si do jetë përfundimi i çështjeve dhe qëndrueshmëria në fe. Ilaçin dhe zgjedhjen për këtë gjë e ka dhënë profeti alayhis salatu wasallam me një hadith shumë të thjeshtë, thotë men asha ala shay'in mata alay. Kush jeton në një gjë, është thënie, jo hadith, thotë kush jeton në një gjë, në atë do të vdesi. Pra, si ne e bëjmë jetën, tregon se si do ta mbyllim jetën. Si më thënë, një njeri i cili jeton gjithë jetën doktor, është e pamundur të vdesi inxhinier. Dhe njëri që ka jetuar gjithë jetën arkitekt, është e pamundur që të vdesi doktor. Njëri i cili ka jetuar gjithë jetën e tij si besimtar i mirë, është e pamundur që të vdesi si jo besimtar. Dhe njëri i cili ka bërë lojë me besimin e tij, është e pamundur të vdesi si besimtar. Dhe njëri i cili ka jetuar si jo besimtar gjithë jetën e tij, është e pamundur të vdesë si besimtar. A mund të ndodhin çuditëra në momente, mund të ndodhin çuditëra tek njerëzit e sprovuar. Për shembull, njëri i cili është fal gjatë gjithë jetës si jo besimtar, sepse nuk ka pas. Bashkë edhe fshak të rrethanave, s'ka pas një urinë e duhur, nxitjen e duhur. Po. Dhe në momentet e fundit atij i tregohet e vërteta dhe e kupton dhe vdes si musliman. Ashtu siç edhe mund të jetë dikush që është faqur si besimtar, por nuk e ka pas me sinqeritet, nuk ka qenë i pastër në besimin e tij, ka pas interesa në besimin e tij dhe në momentet e fundit ai vjell, pra nxjerr çfarë ka pasur në brendësinë e tij dhe vdes si jo besimtar. Ama nuk ndodh kurrë që njëri i cili e ka ditur të vërtetën dhe e ka refuzuar të vërtetën, e ka mohuar të vërtetën, duke qenë koshient se kjo është e vërteta, është e pamundur që atij t'i ndodhi një vdekje e mirë, apo e kundërta, është e pamundur një besimtar i cili ka jetuar me sinqeritet, ka bërë jetën e tij të sinqert, ka qenë adhurues i sinqert i Zotit, është e pamundur që Zoti ta ketë trajtuar në fundit, domethënë të ketë një mbyllje të keqe, sepse nuk ndodh kurrë që Zoti ta trajtojë robën e tij në momentin që njeriu ka aq më shumë nevojë për Zotin e tij. Pra le të themi që kemi një shok ngushtë, ne për shembull, në jetën tonë. Dhe ai shoku jonë i ngushtë, domethënë ndoshta ndonjëherë edhe e ka tepruar me ne, ndoshta mi po e dum fort edhe na do fort. Edhe ne e dim shumë mirë që ai na do dhe ne e dum. Mirë po ndonjëherë ka pas dhe shkarje prej tij, le të themi. Nëse ai në një moment do të ishte shumë keq, po ne e dum këtë njerëz. Do të ishte shumë keq, do të na thoshte të lutem ndihmo se jam keq, rrezikohet jeta apo diçka tjetër, ka nevojë për diçka. Çfarë do të bëshim ne? Absolutisht do t'i gjendeshim një herë pranë dhe do të harrojshim të gjitha problematikat ose ato gjërat e vogla. Shkak se nuk është momenti për të treguar rezervat që kemi. Edhe ti mendon se Zoti ndaj robit të tij të sinqert në momentin më të rëndësishëm që robi ka nevojë, pra njeriu ka nevojë për Zotin, Zoti ta tradhtoj, kjo nuk ndodh kurrë. Përkundrazi, ndoshta Zoti Allahu ka për ta ndihmuar dhe ka për të dhënë disa ndihmësa dhe ka për të dhënë forcë dhe fuqi. Atëherë le të kthehemi edhe një herë tek ajo që ju thatë, domethënë që njeriu të jetë i qëndrueshëm. Tham duhet të jetojë si një besimtar i mirë, sepse është e pamundur që njeriu që jeton si besimtar i mirë të mbyllet jeta me të keqe. Atëherë le të përmendim disa fakte që më të vërtetë e bën njeriu të qëndrueshëm dhe të pathyeshëm, jo thjesht të qëndrueshëm, por edhe të pathyeshëm. Gjëja e parë që është shumë e rëndësishme që njeriu e bën të pathyeshëm është ti lutesh Zotit të mbajë stabil, pra të qëndrueshëm në këtë fe dhe në këtë besim. Pra lutja dhe duaja. E fillojmë fillimisht me mbështetjen tek Zoti. Absolutisht, sepse në fund fare ne jemi pronë e Tij. Zemrat tona janë pronë e Tij. Udhëzimi jon është prej Tij. Dhe çdo gjë që ne e bëjmë është prej Tij. Jemi krijesa të Tij dhe çdo gjë është prej Tij. Na mbaj neve këtu është mbi të gjitha ai. Si tha Zoti në Kur'an, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë
dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë për çfarë? Që ti jemi adhuruesit e tu. Po o Zot na ndihmo Zot që ne e kuptojmë që vetëm ti duhesh adhuruar, po na ndihmo dhe na jep sukses që ne të jemi adhuruesit e tu. Për këtë arsye vlera la haula wala quwata illa billah. Nëse për shembull është thënë për subhanallahu, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, që thuhet se janë palma në xhenet dhe pemë në xhenet, po për la haula wala quwata illa billah, çfarë është thënë? Ka thënë është thesar për thesarëve të xhenetit. Tani kush është më e rëndësishëm për njeriu? Të ketë një palmë apo të ketë një thesar? Shumë më e rëndësishëm për njeriu në këtë botë është të ketë një thesar se sa një palmë. Gjë që tregon se la haula wala quwata illa billah në kuptimin e saj është shumë më madhështore se sa subhanallahu. Që përkthehet nuk ka forcë dhe fuqi për të bërë të mirat dhe mirësitë për sukses dhe nuk ka forcë dhe fuqi për të larguar nga të këqijat dhe gabimet vetëm se me fuqinë të madhe të Zotit. Pa i shprehje që do ta mësoj çdo besimtar. Domethënë, pse është e rëndësishme kjo? Sepse e zhvesh njeriu. Sepse njeriu duke qenë adhurues ndonjëherë fillon dhe beson tek vetja e tij. Duke qenë i kujdesshëm, duke qenë i devotshëm fillon dhe mendon se është atë potenciale. Ndërkohë që është dhuratë e madhe të Zotit. Okej, njeriu do të bëjë sebebet si puna e rrezikut, do të bëjë sebebet, po në fund fare njeriu do të marrë rrezikun që ka shkruar i madh i Zotit. Pra e gjëja e parë është që ne t'i lutemi Zotit shumë. Për këtë arsye pejgamberi alayhis salam, që ishte pejgamber, kishte marrë garancinë nga Zoti. Për të gjitha gjërat i kishte marrë garancinë nga Zoti. Megjithatë, ai lutej Zotit, thoshte Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. O Allah, o Zot, ti që i lund dhe i rrotullon zemrat e njerëzve. O Zot, më mbaj mua dhe mbet të qëndrueshëm dhe të pa luhatur në fende në besimin tim. Pra as profeti nuk i kishte zemrën e tij në dorë. Ai po na mësonte neve. Ai po na tregon neve se unë nuk e kam zemrën time në dorë, po ju me fjalë. Për këtë arsye thot një nëna e besimtarëve thot, më shumë ti që betohej pejgamberi thot, po pasha rrotulluesin ose lëvizësin e zemrave, jo pasha rrotulluesin ose lëvizësin e zemrave. Do të thonë, më shumë ti që betohej. Do të thonë, donte të na lidhte vazhdimisht me këtë fakt që ne jemi në dorë të Zotit, shërbëtorë të Tij, po jemi krejtësisht, do të thonë, pronë e Tij. Pra gjëja më e rëndësishme është kush lutja dhe duaja. Ajo është aja e gjës, le të themi. E dyta është falja e namazit. Pse? Sepse falja e namazit është lidhje dhe kontakt me Zotin gjithësisë. Dhe është e pamundur një njeri i cili, domethënë, lidhet me Zotin, kontakton me Zotin, flet me Zotin, ky njeri, domethënë, Zoti ta lërë në mëshirë të fatit, në thonjza, apo ta lërë, domethënë, që të tallet shejtani me të në fund të jetës. Siç thuhet për shembull, në fund të jetës i vjen shejtani njeriu me një gotë ujë, thotë moho Zotin, po desh. Është e pamundur që Zoti, domethënë, ta lëri besimtarin të jetë, domethënë, provokim në dorën e shejtanit mallkuar. Edhe nëse i vjen shejtani, ai e din shumë mirë që është prej shejtanit të mbaroj historia, siç ndodhte për shembull siç është treguar me Imam Ahmedin, që në momentin e fundit shfaq shejtani thotë ma hodhej. Ky i thoshte jo. Ndërkohë që këta i thoshin thuj la ilaha illallah, ky thoshte jo, tani ato nuk po e kuptonin. I themi imamit që thot la ilaha illallah, ky thon kur erdhin vete i than po ç'thoje ti jo, ta mu shfaq i djalli mallkuar dhe më thoshte ma hodhe. Dhe unë thosha jo, sa akoma përdesa kam shpirt ta kam edhe. Domethënë akoma jam në jetë. Dua të them një fjalë që njeriu domethënë me namazin e tij, me faljen e tij lidhet me Zotin dhe krijon një lloj raporti me Zotin e tij dhe ky raport me Zotin nuk ka për ta tratuar kurrë. Për këtë arsye për shembull gjejmë profetin alayhis salam në ditën e fundit që ka ndruar jetë ka fal namaz. Dhe ka dhënë shpirtin mbas faljes namazit. Gjë që tregon me fjalë që gjëja më e rëndësishme dhe gjëja më e bukur që bën njeriu, jo vetëm për sevapin, për shpërblimet, po edhe që e mban njeriu. Për shkak të raportit që ndërton me Allahun, lidhjes. E mban, domethënë ai krijon kontaktin, krijon lidhjen me Zotin, si pasojë kjo lidhje nuk shkëputet kollaj. Pra nuk e humb kollaj Zoti atë njeriu i cili është i rregullt me namazin e tij. Për gjërave që përmenden që domethënë e mban njeriu të qëndrueshëm fe është leximi i Kuranit. Argumenti thot Zoti linuthabbit bihi fuadak. E kemi zbrit këtë libër për të bërë të qëndrueshëm, për të bërë të paluhatur. Pra ky libër ka shumë funksione. Dhe një nga funksionet që ka ky libër është se e mban njeriu të qëndrueshëm konsekuent në fe dhe në besim. Sepse është fjala e Zotit. Në momentin që ti e lexon direkt krijon kontakt me Zotin. Siç tha profeti alayhis salam, ky Kur'an është litari i Zotit i hedhur në tokë. Pra leximi dhe meditimi. Ti e kap me Zotin. Për të përmendur tjetër është përmendja e Allahut. Po pse përmendja e Allahut? Sepse Zoti thotë në Kur'an, "Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Me përmendjen e Zotit qetësohen zemrat.
një njeri I cili del nga feja dhe besimi, çfarë ka ndodhur faktikisht? Ka ndodhur një lloj goditje tek zemra e tij, pra një lloj tronditje, një lloj luhatje, një lloj tërmeti. Atë çfarë mban njeriu të qëndrueshëm që zemra e tij të jetë sa më e qetë, thot Zoti në Kur'an, me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Pra, këtu njeriu është I qetë, I kthjellët, që nëse vjen çdo lloj sprove, nuk tundohet dhe nuk shkon pas sprovës. Pra një zemër që ka imunitet ndaj sprovave. Krijon imunitet dhe krijon forcë. E fundit fare që ndihmon njeriu për të qenë I qëndrueshëm në fe dhe në besim është largimi nga mëkatet e mëdha. Largimi nga nuk thash nga mëkatet, nga mëkatet e mëdha. Pamundur nga gjitha mëkatet. Është pamundur. Që do të thotë, njeriu që bie në mëkatet e mëdha është njëri prej dy njerëzve. Një njeri I cili e kupton dhe reflekton dhe pendohet, ky është në mirësi, dhe një I cili bën mëkat të madh dhe nuk pendohet, bën mëkat të madh dhe nuk pendohet. Këtij njeriu I rrezikohet fundi I jetës tij. Pse I rrezikohet fundi I jetës tij? Sepse në momentin që njeriu bën një mëkat të madh, imani dhe besimi I tij është në momentet e tij më të dobta. Po nëse kjo përsëritet shpesh, nëse kjo atëherë humb imuniteti. Dhe humb thjellësia dhe aftësia e njeriu dhe krijohet tek njeriu një lloj rëndese që çdo lloj shtytje mund ta çojë edhe në humner. Zoti na ruaj. Po këto janë disa nga shkaqet dhe arsyet që e ndihmojnë njeriu që kanë bën me adhurimin. Dhe është një gjë tjetër që është jashtë adhurimeve, që është shoqëria e mirë. Një shoqëri e mirë të mban fe dhe në besim. Dhe një shoqëri e keqe të largon prej fesë dhe prej besimit. Kelledhi stahwathu shayatinu fi ardi hayran. Siç e tha Zoti në Kur'an, si puna e atij që është diku larg dhe e thrasin djajt dhe shejtant, eja me ne. Kështu është edhe puna e njeriu, domethënë njeriu I cili është larg një shoqërie të mirë, normalisht kjo shoqëri jo e mirë do ta orientojë dhe do ta ambientojë dhe do ta normalizoj me të keqen, derisa vi një moment që kjo e keqe do të bëhet normale dhe s'ka asgjë, po edhe një e keqe tjetër dhe e keqja të keqen derisa ti ndoshta më I keq se sa shokët e tij, sepse ka ndodhur për shembull që një besimtar I cili del nga rruga e Zotit dhe kalon në botën e mëkatit, bëhet më I keq se sa të këqit. Pse? Sepse ky ka edhe një eksperiencë mbi besimin, mbi besimtarët, mbi fen dhe shejtani ja kthen të gjitha këto në armë për të luftuar besimtarët, luftuar në kuptimin për të mëkëmbur, për të vënë loje etj. Pra, një besimtar I cili kalon në shoqërinë e keqe mund bëhet edhe më I keq se sa ata dhe në përgjithësi kalon në kapo dhe udhëheqës të grupeve të këqija. Pse? Sepse ky ka provuar dhe ky, domethënë, e ka marrë si një formë mallkimi dhe një lloj, si më thënë, damkimi nga Zoti I gjithësisë këtë lloj tërheqje. Mirë, po kush u bë sebeb? Shoqëria. Ashtu siç edhe shoqëria e mirë të mban, që do të një shok I mirë, një shoqëri e mirë, në momentin që të sheh që ti ke probleme me namazin, të kujton, në momentin që të sheh që ke probleme le të themi me sjelljen dhe me edukatën, me moralin, të këshillon, në momentin që të sheh që ti futesh në fusha jo të mira që I dhrohet Zotit, ta japim një këshill të mbajnë. Pra një ambient pozitiv së paku nuk të nxit për keq. Absolutisht. Domethënë këto numërohen, si më thon, prej shkaqeve më të forta, domethënë 4 shkaqe kanë bënë me adhurimin dhe përkushtimin ndaj Zotit dhe një shkak ka të bëjë me mjedisin dhe me shoqërinë dhe shkak I jashtëm, shkak I jashtëm. Përkohë vetëm një shkputje e shkurtër dhe rikthehemi përsëri me të njëjtën ngjarje, dorëmi që shihemi pas pak në pjesën e dytë. I rikthehemi temës tonë miq dhe po flasim pikërisht për një besimtare, për një besimtare e cila u kthye në një ndër zonjat e xhenetit për shkak të qëndrueshmërisë së fortë që ajo shfaqi në një sprovë shumë të madhe. Ndërkohë ju thatë se nëse njeriu vazhdimisht është me Kur'anin, është me namazin, është me duat, edhe përfundimi I tij do jetë I tillë I mirë. Ndërkohë që në mend na vjen një histori nga koha e sahabëve, nga njerëzve më të mirë, I cili ishte, po themi, dhe luftëtar I dalluar dhe profeti tha se përfundimi I këtij nuk është I mirë. Si mund ta lidhim ngjarjen e këtij sahabi me këto këshilla dhe orientime që u dha? Ne do të kemi parasysh gjithmonë një rregull të artë në mënyrën se si, domethënë, duhet I kuptojmë argumentat dhe tekstet fetare, që është mbledhja e tyre në një vend. Gjithmonë në momentin që do të kemi shkëputje, domethënë do të kemi një imazh dhe panoramë jo të qartë. Rasti I këtij hadithi,
ky atë ditë që thot profeti alayhis salam, tha no profeti i Zotit filani po bën kërdin në armiqe, tha profeti ai është në zjarr. U çuditën. Pastaj njëri e ndoqi, tha derisa erdhi një moment që ai vrau veten. Kur erdhi ky person tek profeti alayhis salam, tha pejgamberi i Zotit, e ndoqa filanin, dhe ai erdhi një moment që vrau veten. Prandaj ky person që tregon ngjarjen, tha unë dëshmoj se ti me të vërtetë je i dërguari i Allahut. Pra fjala jote e kishte një sinjal nga Zoti. Mund të vërtetohet në çdo moment. Tha profeti alayhis salam, pasi e dëgjoi, tha edhe unë dëshmoj se jam i dërguari i Allahut. Sepse më të vërtetë ai foli diçka me shpallje, po që dukej sikur ç'po ndodh. Pastaj dha komentin vet profeti alayhis salam. Dikush mund të sillet dhe mund të bëj punë të banorëve të xhenetit në atë që shohin njerëzit. Pa i ndoshta është për banorëve të ferrit. Dhe dikush mund të sillet si banor i ferrit në atë që shohin sytë e njerëzve, mirë pa ai mund të jetë për banorëve të xhenetit. Pra, jo gjithmonë fasada, jo gjithmonë aparenca, jo gjithmonë ajo që duket është të gjykojmë në një pamje të parë, duhet të shohim për te ngjarjes. Ne jemi të obliguar të trajtojmë njerëzit siç sillen, mirë po Zoti i trajton në sajt asaj që kanë zemrat. Edhe zemrat i din vetëm Zoti. Ne flasim pamje të jashtme, kush tregohet i mirë, them është i mirë, kush sillet keq, them është i keq. Si mund të jetë njeriu në brendësinë e tij dhe kush mund të jenë arsyet që mund ta kenë çuar tek e keqja apo këtë tjetrin, arsyet që e kanë çuar tek e mira, neve mund të na zbulohet në momentin e fundit të jetës personit. Në atë moment mund të zbulohet e vërteta se si është, po në përgjithësi ne do të trajtojmë njerëz ashtu siç paraqiten. Kështu që përgjigjen ata profeti alayhis salam kur tha në atë që duket në sytë e njerëzve, pra në atë që lexojnë njerëzit, filanin e lexojnë si xhenetli. Filanin e lexojnë, pra mbas asaj që ai paraqet, e lexojnë sikur të jetë xhenemli, po Zoti i madh i ditë fshehtat e zemrave. Por Zoti shpëlbej për shpjegimet dhe si thosh mësimet që nxorët nga kjo histori. Pra miq, këto ishin minutët e emisionit të sotëm, folëm për një ngjarje e cila fatikisht është në dobin ton, është mësim për ne, për të qenë të qëndrueshëm në fen dhe në besimin ton. Hoxha përmendi duan ndaj Zotit, namazin, leximin e Kuranit dhe ambientin ku në rrim. Ti ke parasysh këto pika për të munduar që edhe përfundimi jon të jetë si përfundimi i besimtarëve të mirë. Zoti shpëlbej që na ndoqë më të takoheshim. Selam aleikum.